Harojnë historinë të kaluarës, rrezikon që ajo t'ju përsëritet. Sigurisht. Mos ndoshta na po harojmë historinë apo na përsëritet? Unë nuk besoj se ne po harojmë. Ne duhet ta shpirtërosim historinë, ta ritregojmë historinë. Për shumë arsye dhe ne në Shqipëri dhe këtu edhe më shumë për shkak të pushtimit. Ka qenë vështirë të mësoj histori ashtu siç duhet. Prandaj është koha që ne ta mësojmë historinë. Duhet vemi atje ku janë rrënjët. Prandaj am përpjekur po themi të shkoj në këto zona, jo vetëm në Mold Kuqe, apo në Sanxhak Pazarit Ri, që është një zonë që unë kam shumë për zemër, apo në Preshe, Bujanos, Medveq, por edhe në Çamri, por edhe në trojet e Iliritës, por edhe në trojet e shqiptarëve të Malit Zi, gjithkund ku ka shqiptar, duhet shkojmë atje, të dokumentojmë gjithçka, të rikujtojmë gjithçka, të sjellim zërat e atyre njerëzve dhe të riprodhojmë gjithçka ata kanë kaluar. Unë kam bërë me shumë dëshirë, do të vazhdoj ta bëj sa të kem mundësi, pavarësisht rrezikeve që shpesh më kam bartur situata të tilla. Unë prej 7 vitesh tashmë jam personi pa dëshiruar në Greqi, i shpallur zyrtarisht rrezik për sigurinë kombëtare në Greqi, prej 7 vitesh, një gazetar, jo një trafikant, një gazetar. Stilolapsi nuk është Kalashnikov, është stilolaps. Në Maqedoni, para disa vitesh, na arrestuan dhe na mbajtën disa orë, ishte akoma Gruevski në pushtet. Sigurisht problemi kemi pasur shpesh në Serbi. Dhe unë në këtë pikë do doja të përmendja një mik shumë të madh që ka qenë me mua në këto sfida që quaj unë për të sjellë të vërtetat historike të shqiptarëve në Nish, në Mold Kuqe dhe zona tjera të shqiptarëve në Serbi, që është Florenta Sani, është një djalë nga Llapi, që unë kam shumë mik, dhe pikërisht prej ti kam kuptuar se ne shqiptarët kemi shpresë. Unë njerëz tillë, vërtet, do doja t'i shikoja në pse jo në pozicionet më të mira në krye të shtetit shqiptar. Dhe kur flas shtetit shqiptar, duhet patur parasysh, nuk bëj dot ndarje. Për mua janë shqiptar, jemi shqiptar këtu, jemi shqiptar atje. Nuk ka këtu, madje nuk ka as këtu as atje, jemi në tokë shqiptare. Mua më pëlqen kështu ta ndjej, sepse kështu është në fakt. Kështu që ndjem të tillë dhe unë jam i sigurt që ka pafund, do doja t'i shikoja vërtet në krye, sepse janë ndjem që kanë një emocion të pastër një